pas zhvillimeve të fundit në fqinjin ton jugor, ku 10 ramira emigrant kanë betur të bllokuar pas mbylljes së kufive të shteteve europiane dhe Maqedonisë, si dhe pas paralajmërimeve që vijnë nga zyrtarët e lartë europian se rruga e shpëtimit mund të jetë Shqipëria. Kreu i kuvendit Ilir Meta përsërit qëndrimin e tij se Shqipëria do të ndihmojë aq sa ia mundësojnë kapacitetet e saj. Shqipëria si një vend demokratik, por edhe si pjesë e komunitetit euroatlantik, por edhe ati europian në ndarën e vlerave, janë i bindur dhe t'japi kontributin e saj për aq se ka mundësit edhe kapacitetet e saj. Krye parlamentari Ilir Meta anashkaloi qëndrimin e një prej zyrtarëve të lartë të Partisë Socialiste, Pandeli Majko, i cili të shtunën tha se do t'i përcilte Kongresit të Partisë kërkesën për zgjedhje të parakoshme në rast se nuk miratohet reforma në drejtësi. Kemi fatin që kemi Euralusin, misionin e Bashkimit Evropian, dhe opdatin atë të Shtetet Bashkuara, të cilët kanë kontribuar nga fillimi në asistimin e kësaj reforme dhe mund t'jenë përsëri dy misione të cilat të përbëjnë përsëri referencën e përbashkët dhe konsensuale për ato çështje ku ende ka disa leximet të ndryshme. Por Komisioni Venecës mendoj se i ka zvogluar jashtëzakonisht dallimet dhe diferencat. Kështu që ka vend për optimizëm natyrisht të përmbajtur, por mbi gjitha për përgjegjshmëri dhe konstruktivitet për të arritur një tekst përfundimtar të dakordsuar të ndryshimeve kushtetuese. Krye parlamentari Ilir Meta, një herë është kryetari LSI-s, ju bashkua në gjirokastër të rinve të lëvizjes rinore për integrim për festimet e ditës së verës.